Përmbledhje e besimit ortodoks. Të nderuar miq të Radio Sngjallja, ja ku po dëgjohemi sërish në emisionin ton Përmbledhje e besimit ortodoks. Ashtu siç edhe u njoftuam në herën e kaluar, sot do të flasim për formulimin e ortodoksisë dhe roli sinodeve ekumenike. Ortodoksia ka si kusht parasor të vërtetë njënore, të zbuluar nga Perëndia dhe përbën shpjegimin e drejtë të saj. Kisha ortodokse na fal kriterin e sigurt të saktësisë së shpjegimit të saj me anë të sinodeve ekumenike. Etrit e kishës kontribuan në një shkallë të lartë në formulimin teorik, formësimin e dogmës dhe ruajtjen e saj nga ndikimet të mundshme të elementeve të filozofisë, të cilat me erezitë përbën një rrezik të drejtë për drejtë për natyrën dhe të ardhmen e krishterimit. Heretikët me qëndrimin e tyre ndaj dogmave të fesë, përveç racionalizmit të tyre të hapur ose për shkak të tij, i shikonin dogmat kryesisht si çështje filozofike. Nëse do të mizotronte mendimi tyre, do të çonte në shndërrimin e krishterimit dhe në rastin konkret të ortodoksisë në një teori filozofike. Një nga të shumtat e këtij lloji. Duhet të shënohet fakti se heretikët filozof, përpos përpjekjeve të tyre për të shprehur pikpamje interesante metafizike, i hiqnin shpirtit mbështetjen që i jep feja, ftesën për përsosje, plotësim dhe shpëtim në rrugën e drejtë të besimit. Por formulimi i dogmave të krishtera, qoftë si një veprim mbrojtje kundër herezive, qoftë si një nevojë thelbësore që buron nga përjetimi i ndërgjegjes së kishës, përbën arritjen shpirtërore të sinodeve ekumenike. Sinodet ekumenike përbëjnë organin kolektiv të kishës, i cili me anë shpirtit të shenjtë rekomandon autenticitetin e pagabueshmërisë në kishë, në kombinim me thënien apostolike, ju duk e pëlqyeshme shpirtit të shenjtë dhe neve. Teologjia ortodokse përfton përmbajtjen e vetë pasur dogmatike nga shkrimi i shenjtë dhe tradita e shenjtë, sikundër kjo është formuluar në mënyrë autentike dhe frymëzuar hynërisht nga sinodet ekumenike të kishës sonë. Kisha ortodokse formuloi në mënyrë autentike dogmat e besimit tonë, sepse është shtylla dhe mbështetja e vërtetës. Pra themeli fort që mbështet të vërtetën. Me të drejtë mburret në Krishtin, se është kisha e 7 sinodeve ekumenike dhe 9 shekujve të parë të krishterimit, si rjedhoi një kish katholike dhe apostolike e Krishtit. Për këtë arsye, ortodoksia i detyrohet shumë sinodeve ekumenike, të cilat si institucion nuk ishin një mbledhje jashtëzakonshme ose rrethanore e shekullit të 4 e në vazhdim, por përbëjnë shprehjen e bazës së përjetimit të ndërgjegjes fetare të kishës së hershme. Sinodet ekumenike i përgjigjen më së miri mënyrës jetesës demokratike të kishës ortodokse të lindjes dhe sistemit ku nuk ka një front të parë, gjë që u sankcionua qysh në fillim me sinodin apostolik sikundër përshkruhet tek libri i veprave të apostujve. Bashkësia eukaristike e kishës së hershme, që rrethon episkopin e saj, i cili ka dhe vijushmërinë apostolike, përbën një kishë lokale, shprehjen e plotësisë së kishës së Perëndisë. Pra, përfshin në vetvete mbar katolicitetin. Në këtë mënyrë, nuk është e mundur të kuptohet bashkimi i saj i plot në një trup të Krishtit, i pavarur nga komunitetet e tjera eukaristike. Në këtë pikë, duhet të qartësohet fakti se kisha shfaqet jo si një tërësi komunitetesh lokal, në të cilat ajo ekziston e ndarë në disa pjesë,
por si shprehje autentike, ekskluzive, e komunitetit lokal, i cili njeksohet me të përgjithshmin. Çdo kishë lokale e shkëputur nga kishat e tjera rresht së qeni katolike. Pikërisht, kjo përbën bazën teorike të domosdoshmërisë së institucionit të sinodit. Ndërgjegjësimi në lidhje me këtë nga ana e kishës së tre shekujve të parë çoi në thirrjen e sinodeve ekumenike. Prolog i sinodeve ekumenike ishin sinodet lokale ose të provincave të ndryshme, të cilat përbëjnë shprehjen e lidhjes organike të komuniteteve eukaristike episkopale midis tyre. Në këtë mënyrë, në kishën ortodokse mbizotroi sistemi sinodial hierarkik i administrimit, në përputhje me të cilin asnjë episkop nuk mund të jetë mbartë si vetëm i tërësisë së pushtetit të kishës. Por është sinodi i të gjithë peshkopëve të kishës që mblidhen në emër të saj, të cilët përbëjnë edhe autoritetin kolektiv më të lartë dhe autenticitetin e kishës sonë. Në këtë mënyrë, me anë të thirrjes së sinodit të parë ekumenik, Konstantin i Madh vuri në jetë një veprim ekzistues të praktikës kishtare dhe u mbështet në katolicitetin e kishës. Rreziku nga persekutimet ishte menjanuar nga jeta e kishës, dhe ajo mundej pa kurfar kufizimi nga ana e pushtetit politik të mblidhej lirisht me anë të përfaqësuesve të saj sipas dimensioneve të saj ekumenike. Kisha me sinodet ekumenike dhe me reciprocitetin e marrëdhënieve kishtet, pa qenë shprehja organike ndonjë sistemi të caktuar, por një organizëm i përmbinatyrshëm, zhvilloi doktrinën e saj dogmatike. Në këtë mënyrë, për sa i përket formës së jashtme të saj dhe traditës, dogma u bë produkt i historisë. Si e tillë, shfaq mënyrën sipas të cilës absolutja dhe e përjetshmja tregohet dhe kuptohet nga ajo që është kalimtare dhe që ekziston në një kohë të caktuar. Të vërtetat me bazë shkrimin e shenjtë dhe traditën e shenjtë, të dogmatizuara nga sinodet e shenjta bashkë me sinodet lokale që u bën të vlefshme nga ato ekumenike, e kështu fituan autoritet ekumenik, përbëjnë përmbajtjen e besimit të botës dogmatike ortodokse dhe bazën e palëkundshme të sistemit dogmatik ortodoks. Në këtë mënyrë, doktrina dogmatike e kishës ortodokse është e përshkruar në tekste, të cilat janë të njohura si simbole, terma, tomose, pohime ose ekspoze administrative. Ndryshe nga kanonet, të cilat edhe pse i referohen mënyrës jetesës, apo atyre të një natyre dogmatike dhe të mbarvajtjes kishtare, nuk privohen nga autoriteti tyre detyrues i përgjithshëm. Në këtë pikë, duhet të theksojmë ekzistencën e kanoneve, të cilat në mënyrë të drejtpërdrejt ose jo, ju referohen dhe prekin çështje dogmatike të ashtu quajturave kanone dogmatike të cilat kontribuojnë në formulimin më të saktë të dogmave. Karakteristika e veçantë e sinodeve ekumenike është se ato ekzistuan si rjedhoj e dialogut brenda kishës. Është për të theksuar fakti se, për kishën ortodokse, dialogu ka qenë si në momente madhore, ashtu dhe në ato më pak të rëndësishme, shkëlqimi dhe fuqia e saj. Çdo gjë që u formulua prej tyre, ka elementin e autenticitetit të së pagabueshmes dhe të katholicitetit në përputhje të plot me mësimin e etërve të kishës dhe të pranimit nga ana e sinodeve të shenjta ekumenike të atyre që u dogmatizuan nga ndërgjegja ortodokse e plotësisë së kishës së gjithë shekujve. Këtu duhet të theksohet se plotësia e kishës ose trupi i kishës, të cilin e përbëjnë të gjithë ortodoksët besimtar, klerik dhe laik, konsiderohet në kishën ortodokse si mbartës i pagabueshmërisë së kishës. Ndërsa zëri i kishës dhe organi shprehjes së pagabueshmërisë së saj është autoriteti më i lartë administrativ i saj, sinodi ekumenik, në të cilin përfaqësohet plotësia e kishës nëpërmjet episkopëve të saj. Nuk duhet të na shpëtojë nga vëmendja fakti pjesëmarrjes aktive të murgjërisë ortodokse në formulimin e dogmave të ortodoksisë, duke patur parasysh faktin se pjesa më e madhe e jetërve ndriçuan me shkëlqim me jetën e tyre murgërore, spiritualitetin e kishës sonë. Manastiret përbëjnë vendet tona të shenjta, ku për shekuj të tërë u kultivua literatura theologjike
dhe ku ruajtën me dashuri të madhe veprat e autorëve të antikitetit. Përmbajtja dogmatike, e cila u formësua me anë të sinodeve ekumenike, karakterizohet nga uniteti i mrekullueshëm i saj, gjë që çon edhe në unitetin historik. Ky unitet teologjik u zhvillua me gjithë debatet teologjike në mënyrë plotësisht autonome nga kisha jonë ortodokse e lindjes. Kjo nuk do të thotë se krishterimi është i lidhur vetëm me mendimin lindor dhe mentalitetin e kësaj zone, por shfaqse krishterimi i drejtë, ortodoksia, gjeti në mendimin antik grek dhe në mënyrën me të cilën ky mendim shtjelloi dhe u përball me përsiatjet e ndryshme filozofike dhe metafizike, një trual pjellor për të ofruar të vërtetën e përjetshme të krishterimit. Edhe këtu të nderuar miq, po e mbyllim edhe për sot këtë emision, për të dëgjuar sërish në emisionin e ardhshëm, ku do të ndalemi dhe të flasim për simbolin e besës si shprehje themeltare e doktrinës ortodokse dogmatike. Miru dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Dëgjuat emisionin për mbledhje e besimit ortodoksë.